إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Falëndrime dhe lavdratat I takojnë Allahu Gjelle Gjelaluhu, salatat, salamet qofshin bi pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, bi familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë muslimanë që pasojnë udhëzimin e tyre te ditën e gjykimit. Allahumma amin. Transmeton një hadith Imam Ahmedi në musnedin e tij me zinxhir të hadithit deri te Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma, I cili thot: Makatha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Makkah 10 sinina yattabi'u an-nasa fi manazilihim bi'ukadha wa majanna wa bil mawasim بالمنى يقول من يؤويني من ينصرني حتى أبلغ رسالة ربي. Thot Jabir ibn Abdillah se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qëndruar në Mekë 10 vite duke I përcjell njerëzit në për tregjet, ukadh wa majinna, duke I përcjell njerëzit në vendet e haxhit në Mina dhe në vendet tjera, e duke u thënë atyre: me yu'wini me yansuruni hatta uballigha risalata rabbi, duke u thënë kushëm ndihmon mua, kushëm përkrah mua derisa ta transmetoj mesazhin e Zotit tim, walahul janna, dhe për ta është xhenneti. E tha Jabir ibn Abdillah, derisa vinte ndonjë prej arabëve I cili kishte lidhje familjare me dikan në Mekke, prej Jemenit apo prej fisit Mudar, populli I Mekkës I shkonin afër këtij njeriu dhe I thonin: ke kujdes nga djaloshi I Kurejshve, kujdes mos të ban fitne, kujdes mos të mashtron. Thot Jabir ibn Abdillah, derisa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ecste në mesin e popullatës dhe ata ja banin me gisht. Dhe ata ja banin me gisht pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke u tërheq vërejtje njerëzve prej tina sallallahu alaihi wasallam. Thot Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu, hatta ba'athana Allahu lahu min Yathrib, derisa na dërgoi neve Allahu prej Yathrib, prej Medine, me shku me u taku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, fa awaynahu wa saddaqnahu, e mbrojtëm atë dhe I besum atij. Dhe kështu shkonin njerëzit u takonin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e ai u lexonte diçka prej Kur'anit dhe u kthenin në shtëpinë e tyre derisa nuk mbet shtëpi në Medine, vetëm se kishte rahtun minel muslimin. Raht janë një grup I cili fillon mas pakti me 3 dhe mbaron me 9. Mas pakti ka ja 3 veta në secilën shtëpi
yudhhiruna al-islam, e kanë shfaq islamin. Thot Gjabir ibn Abdillah, derisa ju vështisu gjendja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe tham mes vete, deri kur kena me e lan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në vështirësi i friksuar në Mekke, deri kur kena me e lan kështu. Thot dhe unë blodhën 70 burra dhe shkum për të taku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në luginën e Akabes. Çdo njëri shkonte 1 ose 2 veta, jo të gjithë me njëherë, 1 ose 2 veta. Me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ishte migja i tij Abbasi radhiyallahu anhu. Shkunte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka 2 veta, dhe të gjithë ja banin këtë pyetje: ala ma nubayi'uk, për çka me ta dhon besën? Cili është shkaku që ty me ta dhon besën? Pse me ta dhon besën? Në çka i të lip besën tonë? U tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: tubayi'uni ala sam'i wa ta'a fi an-nashati wal kasal. Kërkoj të ma jepni besën që keni me qenë të dëgjueshëm dhe respektueshëm kur jeni me vullnet dhe kur jeni përtac, dhe kur jeni të plotshtum me dëgju dhe me respektu. Wa an-nafaqati fil usri wal yusr. Të ma jepni besën se keni me shpenzu prej pasurisë të juve kur keni me bollok dhe kur jeni ngusht për vete. Wa an ta'muru bil ma'ruf wa tanhau 'anil munkar. Të ma jepni besën se keni me urdhëru në të mirë dhe keni me ndalu nga e keqja. Wa an taqulu fillahi la takhafuna lawmata la'im. Dhe të flisni për Allahun, të ma jepni besën se do të flisni për Allahun dhe nuk do të friksoheni friksimit apo kritikës apo kërcënimit të kërcënuesve. Wa an tansuruni wa tamna'uni idha qadimtu alaykum kama tamna'una minhu anfusakum wa azwajakum wa abna'akum wa lakumul jannah. Të ma jepni besën se keni me ndihmue, keni me përkrah, keni me mbrojt, që shimbroni vetet e juve kur të vite ju në Medine, keni me të ma jepni besën që kur të vite kjo në Medine, keni me ndihmu, keni me përkrah, keni me mbrojt, që shimbroni familjet e juve, gratë e juve, vetën e juve, fëmijët e juve. Në qoftë se e bani këta, falakumul janna, për juve është xhenneti. Thot Gjabiri radhiyallahu anhu, As'ad ibn Zurara ishte prej më të rive. E më i rivi ka qenë Gjabiri. E As'ad ibn Zurara ka qenë prej më të rive, të cilë ka përdore pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. As'ad ibn Zurara ka qenë prej të rive, më ka qenë shumë i mençur. Nga ana tjetër, Abbasi radhiyallahu anhu i ka njoft njerëz të Medinës dhe i ka thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: unë i njoh njerëz të Medinës, këto janë 3, se një asnjë prej këtyre. Në kuptimin e fjalës, qysh me të lëshu të këta, se një asnjë prej këtyre. As'ad ibn Zurara radhiyallahu anhu prej më të rive u tha njerëzve: o populli i Thribit, o populli i Medinës, na nuk kena ardhur këtu ne që me kuptua a është a nuk është pejgamber, na këtë e dim që është i dërguar i Allahut. Mirë po, dalja e tij sot në këtë vend, fjalë shumë të rëndësishme nga As'ad ibn Zurara, i cili ka qenë i ri, po ka qenë i mençur, e ka ditë se çka është duke bërë. Ka thonë dalja e këtij sot këtu për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam do në me thonë mufaraqatul arab, munda prej arabëve, ose thënë ndryshe, me ju dal karshik krejt arabëve. Wa qatlu khiyarikum, dalja e këtij sot këtu do në me thonë
me u vra më të mirët për juve. Wa ta'addu alaykumus suyuf. Dalja e këtij sot këtu do në me thonë kanë ju golltit juve shpatat. Kanë ju golltit, kanë ju kafshu, kanë mu ngrit shpatat kundër juve. A e keni parasysh çfarë besatimi jeni duke dhënë? A e dini pse jena mbledh? A e dini çfarë do të thonë kjo fjalë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah? I thanë sahabët, i që dorën o As'ad ibn Zurara dhe mos në pengo në besatimin që japën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ja dhanë besën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe e realizum premtimin që ja dhanë Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E mbrojtën, e ndihmuan, e përkrahën për ta transmetu mesazhin e Allahut subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë periudhë kohore po kërkon prej njerëzve 10 vite, vend pas vendi, mbledhim pas mbledhimi ku mbledhen njerëz. Fshatra e qytetat përreth Medine i ka ecë duke kërkuar një ndihmues që ka me ndihmu me transmetu mesazhin e Allahut subhanahu wa taala. Çka do të thonë kjo me ndihmue? Çfarë ndihmë ka li pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? As ka pas shtëpi që më gjet një shtëpi me për vend banim? As ka pas familje me privilegj në Mekë që me dal dikush tjetër me ndihmua? Ka thonë dietar, ka kërku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ndihmë që del dikush që bashkë me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka me mbart përgjegjësinë për transmetimin e fjalës Allahut subhanahu wa taala. Kjo ka qenë synimi kryesor. Ndihma që kërku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë ndihmë që dikush del, edhe pse ka pas në Mekë, ka qenë Abu Bekri, ka qenë Omeri, ka qenë Hamza, kanë qenë sahabi tjerë. Burrat mëdhej të ummetit që kanë ndihmu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çfarë do gjendje? Megjithatë, ka dash pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe prej jashtë Mekës ta ban një vend të sigurt dhe të ban burra të sigurt, të cilët do ta mbartin përgjegjësinë e transmetimit fjalës Allahut subhanahu wa taala. Kjo ka qenë synimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jubair ibn Mut'im ibn Adi transmeton hadith nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë periudhë, si ka qenë kjo periudhë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se pas luftës së Bedrit, i kanë zonë disa robë të luftës, thot Jubair ibn Mut'im ibn Adi, se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si kur kishte qenë gjallë Mut'im ibn Adi, pra baba i Jubairit radhiyallahu anhu, e i cili ka qenë jo besimtar, ka thonë, si kur kishte qenë gjallë Mut'im ibn Adi dhe kish ardhë me i kërku robt e Bedrit, kisha mjalshu krejt. Kisha mjalshu krejt. Pse? Për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë periudhë, më herët se lufta e Bedrit, ishte një periudhë ku e përmend pak më lart se ka ecë në përvende me kërku dikam që ndihmon për të transmetuar fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Dhe një prej vendeve që ka shku ka qenë Taifi. Ka shku në Taif pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka thirrë në Islam, ka kërku ndihmën dhe mbrojtjen e tyre për të transmetuar fjalën e Allahut subhanahu wa taala për shkak problemeve dhe torturave dhe frikave që i kanë përjetuar muslimanët bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në Mekë. Banorët e Taifit i nxjerrën fëmijët dhe të çmendurit për me gurzu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për ta nënçmuar atë, dhe dul pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i gjakosur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya wal mursalin, zotriu i pejgamberve, dul i gjakosur prej Taifit. Erdh meleku i kodrave dhe kërkoi leje nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që t'i merr Akhshabejni dhe t'i hedh mbi Taif, dy kodra të mëdha në Mekë, dhe t'i përmbys mbi banorët e Taifit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo,
për shkak se shpresoj që Allahu do të nxjerrë prej palcës së tyre njerëz që kanë me e adhuru Allahun, transmetim kanë me njësu Allahun në adhurim. E kur dul prej Taifit, u dashte mu kthi në Mekke. E në Mekke nuk mu kthi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E çush hini në Mekke? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë periudhë hini në Mekke në gjuhën arabe të arabët e vjetër është quajtur Gjivar, me mbrojtjen e Adi Mut'im ibn Adiyut. Pra Mut'im ibn Adi i dha mbrojtje, i dha besë, i dha siguri. Tha atë që në Mekke, çka do të thonë kjo Gjivar, do të thonë hec ti edhe kërkusën prej këtyje. Asnjë fjalë s'u ta thote. Kjo ka qenë Gjivari, te arabët e vjetër. Edhe tek popujt e vjetër ka qenë më herët. Në për gjithë popujt ka qenë kjo. Kanë dhënë këtë besë, këtë siguri, këtë mbrojtje njerëz me privilegj të popullit tyre. Filan që aja të na, apo filan fisteku i cili shkon me emën, kur ka quaj laf për dikan, u ka kry ma veti. Ki Gjivarit do me thonë, Muhamedi është Mut'imi, Mut'imi është Muhamedi, në njeri janë, zgudzon kërkush asni fjallë, asni vepër me bo kundër tina. Derisa Mut'im ibn Adi i tha djem vet 4 djem, pregadituni me armatim fort, dhe se cilë le qëndron me një qosht të qabës. Që kur të vjene Muhamedi, mos guxoj asnjë fjalë kërkush më ia tha. E pejgamberi sa më shka luftën e Bedrit, me ardh, kishte qenë gjallë Mut'im ibn Adi, ja kisha lëshu krejt robt e Bedrit. Pse? Të mirën me të mirë. Mos me haru të mirën çka ka bëu dikush. Jo besimtar ka qenë. Jo besimtar ka qenë, ja ka mundsu pejgamberi sa me bëj ibadet, me bëj davet, me u lut në Qabe. Ai ka qenë me popullin e vet në fe. Muhamedi se ka qenë kundër fesë së tina. Ka fol kundër fesë së tina. Megjithatë i ka dhënë besë, i ka dhënë mbrojtje, edhe i ka thënë hec për para. Kështu ka qenë edhe Ebu Talibi, baba i Aliut radhiyallahu anhu, migja i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe migjallar tjerë, të cilët e kanë mbrojt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ta transmeton fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Pse po përmendi këtë hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Për shkak se jemi dëshmitar të kohës tonë ku feja Allahut subhanahu wa taala dhe muslimanët po sulmohen, po burgosen, po vriten, po coptohen nga gjitha anët. Edhe mendoj që nuk ka pas nevojë sikur sot që dikush ta ndihmon fenë Allahu xhel xelaluhu. Për shkak gurbetllëkut të madh që është bë i fesë në zamanin tonë. Po flas për fenë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk po flas vetëm për islamin si emër. Po flas për fenë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, praktikimi i saj. Nuk kam nevojë sot për diçka më tepër thirrsat, dietarët, hoxhallarët në për gjithë dunjan, nuk kanë nevojë më shumë se sa me ndihmu për të transmetuar fjalën e Allahu xhel xelaluhu. E ndihma më e madhe që i jepet sot një dietarit në vendin tonë, në vende tjera, ku do qofshin ata, ndihma më e madhe që muslimanët mundën me adhan është që muslimanët me i përvel krat, me i eduku dhe me mundu me fëmijët e tyre që edhe ata t'i bëjnë hoxhallarë, dietarë dhe thirrsa në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Sot ka ardhur gurbetllëk i madh i fesë Allahu subhanahu wa taala. A e kemi parasysh sot se muslimani akuzohet, shantazhohet, burgoset vetëm pse thot mos festo festa tjera të krishterëve apo jehudëve dhe kështu me radhë. A e kemi parasysh këtë çështje? A e kemi parasysh na që sot ta marrin një musliman ta fusin burg, ta akuzojnë vetëm se kanë ngjit dikun në përmure një letër që shënon mos festo festat e besimtarëve. E që ky ligj apo ky kod në fenë islame është elif be, ABC është. Diçka shumë normale. Mirë po sot po të vinë ata namazli e falin namazin, edhe zekatën e japin, edhe axherin e Ramazan, do të thotë në hax ka qenë, që ato vinë sot të burgosin muslimanët vetëm se dëshirojnë muslimani sot me jetu rob i Allahut dhe rob i askujt tjetër. Shantazhohen, u montohen raste të ndryshme,
burgosen, vriten, coptohen, jo për diçka tjetër, pos për shkak asaj që u tha Ebu Bekri mushrikëve të Mekkës kur e rrethun pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e u tha ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, a keni me vrani njeri vetë se thot Zoti jem është Allahu? Sot musliman për ta po vriten. Sot muslimanët në trojet tona për këtë po shantazhohen, për këtë realitet, se kanë vendosur me qenë rob të Allahut. Sot burgosen, shantazhohen, akuzohen edhe kështu me radhë. Shpifet kundër tyre, jo për diçka tjetër, jashta se kanë thonë Zoti jon është Allahu subhanahu wa taala. Të jo besimtarët, në lëmite ndryshme të kësaj dunjaje, bani men këtë çka po e tham, edhe kur shkoni te shtëpia, diskutoni me veten e juve, edhe me bashkëshortet e tuaja, ju që jeni të martuar dhe keni fëmijë. Të jo besimtarët, në çfarë dush lëmije të kësaj dunjaje, me vdek njani, apo me usëmur njani, prej inxhinjerëve, prej dietarëve të tyre, prej akademikëve të tyre, prej shkencëtarëve të tyre, me vdek njani, pas ti janë edhe 1 milion tjerja. Me vdek një inxhinjer, me një firmë prej firmave, ekzistojnë edhe një 100-200 inxhinjer të tjerë. Me vdek një akademik, ekzistojnë edhe një 1 milion tjerë akademik. Ama sot, kur po vdek një dietar, vendin ati dietari nuk po mundet me zëvendësue dikush pas disa dekadave. Jo pas disa ditëve, jo pas disa mujve, pas disa dekadave. Po flas për dietarët e mëdhej të muslimanëve, për muçtehidat e këtij zamani. Sot një hoxh me vdek nuk po mundet mu zëvendësue me njëherë, po du me kalu shumë vite mu zëvendësue. Kjo e di pse? Për shkak se na kena vendos fëmijët e tanë me i bo karierista, me karierë me i bo. Ka me e bo djalin futbal, ja kanë nxjerrë Ronaldo dhe Messi për para futbaler ka me e bo. Ka me arrit ki pare shumë miliona ka me bo ki futbaler ka mu bare. A i tjetër ka me bo një sport tjetër, kjo tjetër ka me bo një lëmi tjetër. A fejnë Allah gjële gjëlelu? As njëherë s'ka pas mas shumë të nevoj feja Allah për të mbrojt, për të mësu, për të transmetu, si kur zamanin tonë. Pse? Por shkak se as njëherë lufta më e madhe nuk është bon në fejnë tonë, se sa në zamanin tonë. Ka të cilës, ka të shkojsh, qka të mendojsh, janë duke luftu fejnë Allah, subhanahu wa ta'ala. Me kërcnime, me shantazhime, me shpifje, me akuza, me vrasje, me coptime, me burgosje, me dëbime, për shkak fesë, për shkak islamit. A sot na fëmijët e tanë, dojmë me ngrit fjalën e Allahut me fëmijët e kojshive, me fëmijët e të tjerëve. A fëmijët tonë, jo, fëmija hem ka më bojë inxhinjeri, koj di çfarë lëmia, atje karierë ka më ndërtua. Fëmija jem ka më bojë futbaler, ka më ndërtu karierë. Se i hik derë si fëmijët s'ka lidhe, me rëndësin trajning, du me shku pa tjetër. A krejta këto sporte, pa përjashtim, stili i këtyre sporteve që është sot në dunja që në bizotron, është punë e masonëve, nuk është punë e muslimanëve. Nuk jam duke thonë që sportet janë haram, mos të këtë shkuptojme. Nuk kam qenë vetë sportist, dhe këta e thamë prej asoj që e kam përjetu vetë. Kam qenë vetë sportist, 1 dekade e ma shumë. Stili i sporteve sot në këtë dunja është punë e masonëve, me ja zhduk njerëzve dashurin dhe urrejtjen për Allah, dhe me e bo dashurin dhe urrejtjen për shkak ekipeve të futbollit. Sot në këtu kina xhamatli, këtu për fat keq, kina xhamatli që i dhnohet, i met hatri, mërzitët. Hiem shel Facebook i shpejt se ka up ekipa. E pasaj dojmë që me shku feja Allahut nalt. Ti mërzitesh, ti coptor muslimant e paraqet një farmërzije, ama kur hup ekipa jote të futbollit. Ka njerëz që i dhnohen. Moment që ju për ekipa, me thirr telefon, edhe me provokutit, çka i dhnohet, sham, për zë. Për çka? Për ekipat e futbollit.
për ekipat e mundjes e kujt diçka. Po e tham këtë për përvojës. Këtu në Shkup janë, po flas për atë sportin që kam qenë unë. 3 klube të mundjes. Veç që nuk vritën ndërmjet vete. Vetë që nuk vritën ndërmjet vete. Po tere shajt me të mshume. Pse? Se kjo është i këtij klubit, kjo është i këtij klubit. Ka mundësi te njëri prej këtyre klubeve është një jo besimtar. Jo besimtar, nuk është musliman. Dhe del ngar me një klub tjetër, ai personi atje është musliman, ama pse është i klubit tjetër, u krima veti. Dashuri për këtë jo besimtarin, u rejtë për atë muslimanin. Kjo pse? Po shkak luftës që i bëhet fejsa Allahut në kënde të ndryshme që ti s'ta mërmenja. Dhe sot me edhon një gol, një futbaler dikon në ekip, tërqes shkon trupi. Emocionohesh. Emocionin e njëjtë se ki për fejnë Allah. Kjo nuk është dështim? A nuk është dështim për një muslimanve? A pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çfarë deti pas ka pas? Ku shumë ndihmon mu ta transmetoj fjalën e Allah. Veç pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, jo gjithë pejgambert. Gjithë pejgambert këtë det e kanë pas. Krejt pejgambert e kanë pas detin e transmetimit mesazhit Allahut dhe e kanë pas detin e trashëgimisë dhe trashëgimtarëve. Dhe kështu tamam detin e transmetimit mesazhit mirë e kuptuam, po kjo trashëgimisë dhe trashëgimtar. Tha Zakaria alayhi salam: "Wa hab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radhiya." I tha Allahut: "O Allah, më jep mu pasardhës që kam më trashëgu mua dhe kam më trashëgu ali Yaqub, familjen e Yaqubit." Për çfarë trashëgimi e flet Zakaria alayhis salam këtu? Për pasonina. A i shkon mendja dikujna, a mundet me shku dikujna mendja se Zakaria alayhis salam, i zgjedhur i Allahut, prej pejgamberëve më të zgjedhur, për shkak se është përmend Kur'an, e ka dertin e pasunisë ku ka me lana. Mos t'ja marrin pasuninë djemt e vllavit e familja or, po t'jes pasunia e vetit veta. Si gajle ka pasa. Jo me ka pas gajlen e dinit. Mjet mu pasars që ka me transmetu diturin. Mjet mu pasars që ka me transmetu mesazhin tan, jo për pasuni. Derti trashëgimisë dhe trashëgimtarëve, trashëgimtarët e pejgamberëve kush janë? Dietar, atë që ka mësuar ilmin, diturinë e Allahut subhanahu taala. Dikush thot, a krejt hoxhallar më bë? Krejt hoxhallar më bë. Edhe nuk dalin bile. A është këtu që në xhami këtej? Komplet më bë hoxhallar pak janë. Pak janë, a dim sa pak? Për shkak se ata të tjerë janë miliona, nuk janë me qindra, me miliona që sulmojnë fenë e Allahut dhe bëjnë dyshime në fenë e Allahut subhanahu taala. Pak, shumë pak janë. Krejt fëmijë, krejt hoxhallar më bë. Se kjo ju dha një besimtarve. E lëmit tjera mos i mësua. E kanë mësua muslimanët edhe ata edhe krejt lëmit i kanë mësua. Ama fillimisht me qenë rob të Allahut xhela xhelalu. Tha Allah subhanahu wa taala: "Am kuntum shuhada'a idh hadara Yaquba al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di." قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. A ishit ju dëshmitar kur erdhi vdekja Jakubit e ju tha fëmijëve të vet. Çfarë i tha fëmijëve të vet? Kishte babën pasunin kur ta dojni, keni kujdes, mos u përlauni, ç'është ma ta'buduna min ba'di. Pas meje kanë keni më adhuruar. Pas meje, kanë të adhuroni. Kalu, ato i thanë, na abudu ilahek, këna me adhuru zotin tanë, dhe zotin e babalarve tu më herët, Ibrahimit dhe Ishakit. Ilahen wahida, veç një zot, dhe najna të dorëzum për ati, najna musliman. Kërka qenë mesazhi pejgamberve. A jemi na pasu se pejgamberve? A kemi na detin e pejgamberve? A kemi na këtë zjarë në shpirtat tonë për të mësu fejnë Allah dhe të ngritë fjallën Allah të lartë? A nuk kemi gjelozi për fejnë Allah gjele gjelalu? Sot të coptohen musliman në Gaza. E para Gazën janë duke e pa më musliman. Ama ta dini
që në vitin 1990 embargo që është bë Irakut kanë vdek 1 milion musliman. Jo 50.000, 70.000, 1 milion kanë vdek. 1990 embargo që është bë muslimanëve në Irak, 1 milion kanë vdek. Po atëre s'ka pas, nuk si ka pa bota. Kjo që është në Gaza është kur gjo krahasim asoj që është bë vitet e tëra muslimanëve. Po kjo po shifët pak apo? Kretë kjo që ka ndodhë, këto kryetarët të ashtuquarve Bashkësi Islame në vetët tona, një fjalë nuk e çesin. Vdiq papa atje, lot krokodili ka vdek papa. Ila jahannama wa bi'sal masir. Drejt xhehenemit ka shku dhe s'ka vend më keq se xhehenemi. Dëvimet dikush që i ka përshu Allahu shirk, dëvimet dikush që ka thonë që Allahu ka fëmijë e vlat, që Allahu ka bashorte, këtë dëvimet ila jahannama wa bi'sal masir. Ama na këto pishof me po. Edhe na shkathej me në statusat Facebook, këto munafikat që, këto kështu, ato keq. Ti çka i tu bo? Ti çka ba? Ti edhe unë çka na duke bo? Në qoftë se najna duke i po që ato janë gabim, na çka na duke bo? Walla termini djallë mësike futbol se problem. Termini karatës mësike, termini futbollit mësike, termini i Counter Strike mësike, termini free PlayStation mësike, termini kësaj, e termini fejs, e termini namazit me xhamat. Tash namazi me xhamat e treningi. Çka më bë? A xhamat a treningin? Dihet trening të më shku. A fajmi namazin, s'ka problem. Lutem Allahun që Allah të na vetë disa. Lutem Allahun që Allah të na ndih ambicet tona. Lutem Allahun që Allah të mban prej dietarëve rabbaniyin, të devotshëm për Allahun subhanahu wa taala. Lutem Allahun që Allah të mundson ta realizojna me fejnë Allahun atë që realizojmë në sartë, kur ja dhan besën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lutem Allahun që Allah të mundson mos pakti të japi besën Allahu xhelal xhelaluhu. E dimat sahabijun i vjetër, plak, i cili është nis prej Mekë për Medinë. Është nis prej Mekë për Medinë, kanë mbet në Mekë veç pleq, gratë dhe të doptit. Sahabit të fortë kanë shku këtë Medinë. Ky sahabi, unë nis prej Mekës për Medinë. Në mes të rrugës plak është, i vjetër. Në mes të rrugës i vdekja, u lodh, e po që duke vdek. I tha Allahut, o Allah, kjo është besa ime për ty dhe besa ime për pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, që unë jam nis për te pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. Që unë jam nis për te pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. E Allahu xhelal xhelaluhu tha në Kur'an: "Wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allahi wa rasulihi thumma yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah." Ai i cili del prej shtëpisë së tij për të bërë hijret për te Allahu dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe ka zonë vdekja, shpërblimin e ka fituar te Allahu subhanahu wa taala. Shpërblimin e ka fituar te Allahu xhelal xhelaluhu. Këto trazirat që na i shohim sot te musliman, le të japim besën Allahu xhelal xhelaluhu. Që japim besën Allahu subhanahu wa taala, që unë më jetën time s'ka më jetu për karrierë, s'ka më jetu për nuklaç këtë dunjë, ka më jetu çdo çast për ta ndihmuar fenë Allahu subhanahu wa taala. Ndihma më e madhe që sot mund të bëjmë muslimanëve është fëmijët e tonë. Fëmijët, loçkën e zemrës me e përgatit për me qenë një dietar i madh, për me qenë një ndihmues i madh i fesë Allahu subhanahu wa taala. Jo me fëmijët e këshive, jo me fëmijët e të tjerëve, fëmijët e tonë të parinsaf, pastaj të tjerat. Subhanakallahumma bihamdik, shalla la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.